është restoranti Trattoria al Tribunale, i cili është restoranti më i vjetër i Parmës. Është më i vjetri dhe më karakteristik i këtij qyteti. Pse jemi këtu? Jemi këtu sepse këtë e menaxhojnë dy shqiptarë. Është shumë e veçantë që restoranti më të vjetër i qytetit ta menaxhojnë ato. Por futemi brenda ti shohim se çfarë ndodh këtu brenda. Shtinë e Shkodra. Mirë dita, mërë është përshmërë gjithë Shkodrën, si më nga marë malë për Shkodrën, një më Shkodrën të 60 vjetë, një aktu në Parma, unë edhe sot që e shopim, Shkodrën e lejkin a hapë këtë lokal të 1 vjetë, por gjatë ka nërë duke punur gjithë në restorantit e Italisë, në Parma, të një guzhinën parmigiane, edhe kena në mos malë. Ky është restoranti i fakt më i vjetër në Parma dhe më tipiku i këtij qyteti. Si mori guxim që ta menaxhonit ju? Pse ne kena shumë vjet, kena gjysmë e jetës si jetojmë këtu në Parma, kena tash 20 vjet si jetojmë në Parma, jemi shumë me këtë kuzhinë. Për ne që jemi nga Shkoda është e rëndësishme kanë kjo kuzhinë parmezan, njohim vetëm këtë kuzhinë shok për shok. Sa punëtorë keni këtu dhe nga vinë janë shqiptar italian? Janë italian, nga shqiptar, por shumë janë parmezan. Se është vetë kuzhina parmezane dhe duan edhe punëtorë parmezan. Jam më me më gjithë më traditën parmezane. Përse marrë kjo temë kjo restorant? Tratuje dhe tribunale është, tribunale dikur ishte, tribunale vjetër, por tribunale është të përbalë. Dhe frekuentuesit mos janë vetëm gjykatësit? Gjykatësit, ne në mundu me bëhet gjykatësit, njërës më të pasën e njërës më të varfën. Me ke një gjithë njërës për njërë është apën për gjithë. Restoracione është në krizë, sot në besoj edhe në Itali. Si keni arritur që ta sigurojnë klientelin? Kena rritë të ilan kualitet e qmit. E gatuar edhe për bosin edhe për fratinin? Po, janë dy ministra që kanë ardhë të bëjnë intervista dhe festa këtu në Parma dhe kam pas këtë privilegjë, si të qujmë të bëjmë angre për këta dy ministra. Po, si të dukur i shërbeve bosit? Be, më duket mirë, sepse unë pastaj jam punë, nuk më intereson është bosi, është fratini, sigurisht është nga ana e punës është një objektiv i lartë, se të bësh më angër për njerëz kaq të rëndësishëm është gjë e mirë. Po pastaj bosi ka mentalitetin e vet, nuk më intereson, që të hangri mirë edhe mos të thoj fjalë tjera. Po, ti thotë shqiptarët lumshin durrët. Po, sigurisht, mu më ka bo komplimente, e dite që isha shqiptarë, më kanë prezentu, për mu nuk më ka bo gjo, tani që mëni me ka bo se e din vetë.